Radio Priština. Zare i qytete tempë. E shikuese, dëgjuese dashur, kemi kalu kështët edhe në pjesën e fundit të emisionit për ditën e sotme dhe për sot oftuar e kemi Tezi Latifin, i cili përvec është miku im, është edhe njëri ndër personat më me influencë në shoqërinë, sidomos të krye qytetit, duke u marrë me vallëzime të ndryshme, kursin e vallëzimit, salsa, bachata, kizomba, si quhet ajo tjetra, plus edhe me nightlife. Tezi, mirë se na erdhën në studio. Mirë se gjeta Renata, faleminderit shumë. Atëherë, do me thëmë datën 29 prill, është shënu si dita botërore e vallëzimit. Edhe po, pse na ron pak si pushime, një herë në sezon emision, pastaj rona, kemi vendosur sot mja kushtu këtë temë emisionin, do me thëmë për vallëzimin. A mundesh më na tregu pak detaje rreth kësaj dite? Po, dita botërore e vallëzimit është shënuar me mbas të themelusit, sajna e kanë marrë ditëlindjen e tina, është Jean-Georges Nover, është themelusi i baletit modern, do më thonë në vitet e tina, në shekullin, gjatë shekullit 19, ai ka kultivu baletin modern dhe tash do më thonë, në bas disa viteve, i kam po që krijimtaria e tina dhe veprat e tina e në konë shumë të mira edhe e kanë marrë ditëlindjen e tina, si një datë për me falemderu kontributin e tina që e ka bo në vallëzim. Tash, ti e dim që e tepër i angazhum edhe me shkollën e vallëzimit, me kurset e vallëzimit të cilat i bëhen intenzive, me grupet ndryshme, por para sa me fillu me fol për këtë temë, ditë më parë ishe në Tiranë, që do me thënë u lidhë dhe me këtë ditën botërore të vallëzimit, a mundesh më na spjegu pak se si kaluva atje dhe konkretisht për çka jeni shku, duhet me përshëndet edhe Ronin, Ronaldi Islamin, i cili është themelusi i Love and Dance-it, sigurt është duke na po tani. Ronin do ta kemi vetëm pas disa javë në studio, se i kam ndoq, kështu që më pas jam me fola me Tezin për shkak të Night Life-it, por edhe me Ronin konkretisht veç për vallëze. Okej, bro. Kështu, në Tiranë kemi qenë, është ka qenë festivali i parë Afro Latin. Albanian Afro Latin Festival. Kanë qenë musafir prej gjithë botës, shumë artistat ndryshëm, kemi majtë workshopet, du më thonë, jënë konë 3 dit, e premë të shtune edhe djele, edhe jënë konë ditët e caktume, du më thonë, për salsa, për bachata dhe për kizomba. Du më thonë, kanë qenë shumë artista prej botës, kanë majtë workshopet, e jemi mundu shkolla e vallëzimit kizombës, kizal, në Tiranë, edhe klubi i Latinës La Rosa Negra, bashkë me neve Love and Dance, jemi mundu me kriju, me bo diçka pak ma ndryshe se që janë mësu shqiptarët, ose trevat tona këto, ofër që jemi Kosovë, Shqipni, Maqedoni, me bo diçka pak ma interesante dhe me i ndimu njerëzve me po botën latine në ashta pak për e një kondi pak ma të mirë. Edhe pse është pak ma ndryshme, për shumë njerëz zgjon kureshtja, sidomos viteve të fundit, që tash një farë njërë është bo trend, është bo lifestyle, që me ditë pak të në salsa me përcy. So ka qenë e fështirë me thy këtë barierë, sidomos të gjinia mashkullore? Okej, vallëzimet latine në Kosovë janë kogja moti këto, po nuk ju në konë shumë për folura, se pedin kompleksi i shqiptarëve u konë pak ma ndryshe vitet e kalume, po na si Love and Dance, si shkollë po folit ashtë për veti, jemi që 4 vite aktive, edhe ju në konë dikon rrëth 500 nxënësa aktivi kemi pas gjatë këtyre viteve, e për momentin janë 80-100 nxënësa aktiv, duke u mësu. Po, e mira e kësaj është se ne bojmë edhe ballroom dancing, por normal kryesisht fokusohemi te social dancing, te komunikimi. Do me thonë, nuk është kjo veç të mësona me valzu ose të bëj diçka veç për veten, po është një shumë e mirë e komunikimit. Ne i kemi edhe naja tona i bojmë. Çdo javë kemi naja, edhe po mundomi që njerëzit mi bo bashk përmes vallëzimit, mos me pas komplekse, mos me pas urrëtie, mos me pas më socializu, po, socializim, po normal. E tash, e di që grupet janë intenzive, gati çdo ditë je angazhuar me kurs, a mundesh më na tregu oraret, ditët edhe interesimi, kështu tani për tani njerëzve për shembull sa veta janë në grupe, si po qëndron puna apo edhe me dash dikush më bëu pjesë e grupit, si mundet më bëu? Për momentin i kemi dy klasa me fillestar, për momentin nuk ka klasë të lirë fillestarëve se i kemi grupet plot, po ne si Love and Dance
punojmë çdo ditë javës, domethënë prej tonës deri të premten, e kemi nga ora 7, fillojmë deri në 10:30, varet sa na merr kohë. Po grupet po. Çfarë orari pas punave? Pas punave, normal se po shumica janë në zonë gjatë ditës, secili ka punë të veta. Po mbrëmje është e mira që prej 7-ve fillojmë me fillestart, mandej e kemi grupin e mesëm, grupin e avancum, po për momentin i kemi dy klasa fillestare, shkaku interesimit shumë të madh që ka qenë. Po interesimi i madh është më shumë prej gjinisë femënore. Kemi edhe moshkuj, ko gjatë mirë, po puna e moshkujve është se që ata moshkuj që vinë, jesin që atë, janë shumë loyal moshkujt. Femnat ndrohen, atë vinë më shpesh, po moshkujt që vinë atë, mësohen me kësy bon valtar shumë të mirë. Çaj është e mirë. Çka përfiton një person nëse vallëzon salsa, bachata, kizomba apo çfarë do të thotë tjetër? Okej, kjo është shumë e mirë për shëndet, mas pari, numër 1. Po foli për veti, çan bën mua. Aktivitet fizik. Do të thonë ata që pritojnë me bë kardio, është shumë e mirë me bë kardio, sikur me ngon trok një orë, pse mos më ardh po në fitness, pse mos më ardh me vallëzon një orë. Do me thonë, e shtin trupin funksion, edhe është shumë e mirë. Do me thonë, tash në qofë se donë mu bo valtar i mirë, do të mi pasë edhe do regula, do me thonë edhe të ushqimit edhe të krejta. Ose ndikon edhe fiziku, do të me qeni përshtatëshëm. Do të me qeni përshtatëshëm, që po thu. Po, është shumë sen i mirë, ndimon me gjithë shka. Do me thonë, unë e pata lexu një herë që nëse valzan, nëse merësh me valzim si aktivitet fizik, ndimon shumë edhe për zamër. Sigurt është kjo se njëjtë si fitnesi, për shembull, që lidhet kardio ushtrime që ndihmojnë zamra me funksionu më mirë, njëjtë edhe vallëzimi plus që e ka edhe atë pjesën e argëtimit, i ki njerëz, të socializohesh, vallëzon me ta, e shumë një gjë tepër e mirë, po na trego pak se për shembull për sa kohë mundesh me arrit që më mësu, domethënë, se kretë kena qef që si t'ja nisim me ditë perfekt, shqiptari. Po, shqiptari me krymë njëherë. Vallëzimet tona latine natash që mundomi, nuk mundomi mi mësu në zonë sa ma shpejt, po mundomi mi mësu sa ma mirë. Tash, në bazë aty në zonësave që i kemi pas anët, dykon në mund është mu bo një valtari mirë i valzimeve sociale, do më thonë për me dalë, normal, me këtësye, me socializu me njerës, për maksimumi 3 muj mund është mi mësu bazat mirë, edhe mi mësu disa lëvizje, disa figurat bukra, që mund është me impresionu, me i përdor gjatë valzimeve. Do më thonë për 3 muj, ani nuk qenë ka shumë për 3 muj. Jo, së shumë, 3 muj, veç aki durem, po do nuk kanë durem as për 3 muj, po shumica që vinë po mu mësu për një muj. Po tash kur vinë kurs edhe fillojnë me dalë nga përneja, ju duket pak ma mirë edhe i harrojnë ato 3 mujt. Apo kuptoni, i harrojnë ato 3 mujt, nuk ka limit, më vallëzimi, nuk ka limit. Po foli edhe për veti, që ashtu vetja ku nisë, pa hiri kësaj pune. E, do të këthemi vëtëm pas një këngë, sigurisht tash në muzikën kemi me lidhë me salsa, bachata, me na shoqru ritmet latine gjatë kësaj interviste. E bëjmë një pauzë të shkurt, edhe këthemi pas pak, me na tregu për fillimet e tuja, edhe krejt gjona tjera. Mos ndroni frekuencën, qëndroni prapë me televizionin Zëri dhe me frekuencën 89.8, e kemi Malumen, zakonisht këngët e Malumës janë gjithmonë hite dhe matë mirat, edhe këthejemi vëtëm pas pak. Sa e bukur kjo këngë e Malumës që na shoqëroi, unë kam dëgju, besoj që edhe dëgjusit apo edhe shikusit e kanë dëgju, ata që sidomos ndëgjojnë kësi zhanri. Do me thënë gjatë të gjithë kohës, kur ka evente, salsa, edhe kur jeni në kurs, do me thënë kësi kanë ka, apo shoqëroni? Po, normal, muzika latine është një pjesë shumë e rëndësishme e jetës tamë, edhe e kursit tonë, do me thënë kreve nxënësave tonë. E kush merret me muzika, se dihet që ka shumë këngë të reja që dalin, duhet një rifresku këngë, me ndru playlist, ndoshta? Për momentin Roni është aktiv si DJ na për naja të Love and Dance-it. Për momentin jemi në studio 21 çdo tonë. Kjo është viti i tretë që jemi aktiv në naja të Love and Dance. Kemi pas edhe naja edhe në lokale tjera, po për momentin jemi aktiv vetëm në studio 21 me ditën e Hane, po mundohemi që të hanën fillon java, do me thonë, po mundohemi me njës javën pak ma mirë, pak ma relaxuse. E përveç këtyre që janë pjesë e kursit, do me thonë, dajat janë të hapur edhe për njerëzit, kush do që po, bëhet është event i hapur. Është event i hapur për krejt që dojnë me ngu muzik latine, ose me pa valzime latine, se ka shumë njerëz. Edhe njerëz ato filesat e por. Po, normal, po ka shumë raste që nuk vinë asë, jo për me këcy, vinë vetëm për me këqyr, me shiku, është atraksion shumë i mirë.
Më pëlqen ajo pjesa kur janë disa vallëzime në grup, domethënë me koreografi. Okay. Edhe që zgjohen krejt si t'ja nisin i dëgjojnë këngët, veç kur ti ti shaq që mlidhen me disollës edhe krejt për një herë njëjta, u den shumë mirë se mund të të ndryshme gjinitë edhe mashkullore edhe femërore, aq mirë gërshëtohen, aq shpejt sa që ti thosh, veç që janë gati me dal far skena e far performanca. ato janë na i çuim ballot i grupi janë vallëzime në grup, mm-hmm. do më thonë, janë disa thjeshta që përdorën krejt botën, po i kemi edhe disa tjera që i ushtrojmë, po mënaj ato nuk janë shumë shtira, janë hapa thjesht, po vetëm do të me ditë koordinimin e tyne që shpashkan, po në qofë se filloni me ardhë në najat e Love and Dance-it, ose ku, ku do që ka latine, keni me hasna për asi koreografi edhe shumë let me imsu, janë hapa thjesht edhe shumë të këndshëm. Edhe madje kush nuk i dën e vresha që krejt onash të më përfshi edhe mu të uzgju atë të shiku se qka përbojnë të mundu me, me imitu edhe mu bu bu po pjesa atë i grupit. Po, pa tjetër, na përnaja gjithmon është jam one ose Roni ose është Alfredi ose Zona ose Afërdita se kemi grupin këgjat të madh. Gjithmon është dikush përpara që i udhëheq, po. E menaxhon, domethënë çka po ndodh, me cilën këngë ose për shembull Roni Ilshan, unë e di cilat këngë janë. Edhe janë edhe të tjerë që nëse nuk din dikush, nuk e kemi problem ja mësu 2-3 hapa çatu. Edhe nëse nuk është normal, patjetër. Po kthehemi pak vite më parë, kur ke fillu, në cilën moshë ke fillu më marr me vallëzime dhe kur e ke pa që është bo pjesë po ndashme e jutja dhe në një farë mënyrë profesion, se po. Deri sot rritemi edhe kuptojmë se çka po dojmë, e dim që kalon një ku mjaftë e gjatë dhe po. Deri sot të adaptuash. Kur ka ndodhë kjo për ty? Ka ka ndodhë për mu para 5 viteve, do më thonë, une nuk e kum ditë që ka, po mene e kum ditë që ka latine, po nuk jom konë shumë interesu në atë ko për muzikën latine, se jom konë të ngu një muzikë tjetër, zhanër tjetër, pak ma karo ku jom konë që ato vite. Tezi rocker. Po, tezi rocker, me flok të gata. Është një kurs tjetër këtu, Evolution Dance, është Dafina Rudi, kom qenë pjesë, do më thonë, e shkollës sajna si në Zanz, edhe më ka pëlqy shumë, ka impresionu shumë puna e vallëzimit, edhe kom vazhdu disa muaj kurset e Dafina. Tash vjen Roni prap këtu lidhet, Ron Haxhi Islami. Ronin e kam shok që një 15 vite. Edhe Roni studimet e veta i ka kryen Tiranë. Edhe me sa e di Roni juridik është në studim apo? Po. Nuk ndege juridikit po, është po. Nuk ka studiu diçka lidhje me vallëzimin apo këtë tjetër. Jo. Është Roni është ka studiu dekt një dekt juridikit, po është puna se nuk ma ka marrë mendja që Roni mund të më marrë në herë me vallëzimet latine. As ai për mua ose unë për ata. Dhe me thonë, që ato vitit që ka qenë Roni në Tiranë, më njeve nuk në kara shumë me komuniku, tash kur jemi, kur u këthy Roni në prej Tiranës në Prishtinë, është një lokal The Cuban, e ku më po aty, mas 2-3 viteve, edhe më ka shumë që di Roni me po aty valzua, dhe diçka pak më ndryshe, edhe mas nej Roni me Zanën, Zana Beqa, kanë hapë Love and Dance-in, janë themelu se Love and Dance-it. Unë kom qenë edhe si nxans, do me thonë aty. Kom vazhdu si nxans. Mas ne interesimi i madhë që më pëlqejke puna e valzimit, e shtyti Ronin edhe Zonën, me më dimu pak ma shumë gjatë valzimit, me më kujdes pak ma shumë me mu, edhe me më bo instruktor mas disa mujve. Mas disa mujve, do më thonë, që bona kursën për veti, fillova më bo, do më thonë, edhe instruktor, me dhonë mësim, edhe u konë, do më thonë, një ndrejm shumë i madhë për mu. Shkaku se prej studimeve të mija, produksion filmik, do la një instruktor të valzimit, po, një instruktor të valzimit salsa. Po, është sa një mirë që nuk e kumprit këtë gjo, edhe më ka bo shumë mirë, si emocionalisht, si në krejta fushat më ka bo shumë mirë edhe ndina shumë mirë gjdo dit që e bëj këtë sen do më thonë e krejt Prishtina e din që tezi valzon salsa po pikresht pra ashtu edhe t'njohin e përveç kësaj pjese ti merresh edhe me night life ke pas ku që kim bajtë edhe lokale ke menaxhu po. Do më thonë gjatë gjithë kohës jenë në lëvizja me një farë mënyrë me thonë por unë para se me kalu edhe të kjo tim që na mbet edhe si tema përfundimtare kisha propozu me dëgju edhe një kong me këto ritmet latine por tani jo salsa po bachata po e kemi një bachata e kemi një bachata që ma rekomandove ti apo na
prezenton, ta dëgjojmë edhe më ndaj. Po, është kënga Bachata, Romeo Santos me Drake-in, është një prej këngëve të para Drake-it ku Drake-i repovot edhe kënon në gjuhën latine. Wow, ta dëgjojmë bashkë dhe kthehemi vetëm pas pak, qëndroni me frekuencën 89.8 FM. U rikthyem edhe në pjesën e tretë e emisionit, po ashtu pjesën e tretë bisedës. Taz, si po ndihesh, si kaluve gjatë këtyre minutave, është i raport që na po ballafaqove me kështu në mënyrë mediale. Ne na shumë mirë, po nuk na karo, po me bu muhabet. Si lloj veç mirë, mirë me ty Nina gjithmonë rahat. Gjithashtu. Po kalojmë edhe pjesa tjetër. Përveç vallëzimeve salca, pjesa pandashme jote është edhe rooftopi, 13 rooftopi. Po, normal. Njëri nga klubet e Prishtinës. A mundesh më na tregu pak çysh ka fillu eksperjenca jote aty, që tani tutje vazhdon me mbajt? I përshëndesim të gjithë stafin e 13 rooftopit. Mas pari rooftopi është shtëpia jeme e dytë, se një nga shumë rahat aty si në punë, si jashtë punës që i krymë punë të rooftopit. Fillimet e mija në rooftop ju në kom para 2 viteve, po unë jë mdojlë aty edhe për qef vetë. Ka pëlqy veni, është veni shumë i mirë, do më thonë që ka ufron rooftopi si diskotek, është një prej klubëve matë mirë në shta me thonë në Balkan për mu. Si mështeri gjithmonë kom shku aty në mbas nejave, u ka qenë një ku para 2 viteve kom shku muzikë në The Cuban. Do më thonë, mas Kubanit, mas Cuban gjithmonë me laptop me veti, po ofër e po pas. Po jo pse u konë ofër, po pse më ka pëlqy 13 që u konë gjithmonë. Gjithmonë mas me laptop ju më konë me pajisje, gjithmonë ku më shku mas nejave të mërkurëve, të prantëve dhe shtuneve, gjithmonë e ku më bo afterin e Kubanit e ku më bo në 13. Mas disa viteve do më thonë, ndodhi renovimi, një renovim pak ma i mirë, renovim pak ma i madhë. I rooftopit po, edhe rash në kontakt me njonin prej shefave Edisonin, edhe ram dhe akord që une mu kom pjesë e stafi 13-qit, edhe më kam prit shumë mirë krejt stafi, edhe une mundona mi prit, edhe une sigur mund shumë kam prit mirë, mundona mi prit tash kolekt po, se për momentin ndo këtë unë jo maj vjetre aty me Fadilin po. Rooftopi është një pjesë shumë e mirë e jetës ta, me mundona sa ma korekt më konë punë edhe aty, edhe pse është klab, do me thone, na bjen me pije, me nejt pa gjo me krejta, po mundona sa ma korekt më konë punë. E tash e dim që disa nga klubet zona për shembull duplex janë mbyllur. Po, rooftopi vazhdon ende të qëndrojë i hapur, dhe me çfarë dohet apo kur do të ketë hapjen tek pjesa e zonës industriale atje poshtë? Për momentin do më thonë jemi të punu vetëm në si klub, e kemi do më thonë edhe mujnë, po mërkure pram të shtuna, edhe mujnë e Ramazamit, po mundohemi me mbulu, me lonë hap klubin për ata që kanë qef. Me dal normal, se nuk po bën me lonë qytetin bashkë pas një vend. Pikrësht. Po, kurse për 13 summer, për vendin e që kemi për verës, aty besoj që dikun ka mesi i qërshorit, kemi me fillu, kemi me startu, do më thonë me këngëtar, kemi disa data shumë të mira, do këngëtar shumë të mirë të stradës tonë kosovare, asaj, po, normal, të stradës tonë shqiptare, të stradës gjermane, edhe shumë tjera. Po pritet që tjetë një verë nxehtë në çdo aspekt, nuk kërpësho që edhe çdo ditë gati artista tonë po postojnë, po lansojnë në fakt këngë të reja, edhe kjo do të thotë që vera do të jetë shumë dinamike. Po. Edhe ne kështu si persona duhet më forcu shumë që me mbajt aman ashtu që duhet këtë verë me kalu me sukses, që thojmë në gjuhën kështu të mjap zër, një farë mënyre. Me i gro. Me i gro, se bashkë se cili njeri në atë mënyre në vete pret verën, për me bo diçka, me pas një sukses, apo edhe me mbledh lek me një farë mënyre, se e dim që gjithë punojmë të ke fundit për ato. Normal, edhe qefi, puna, ambicia, po ta, me shiku përfundimisht gjithë punojmë për ato. Kështu që Teze, unë të uraj shumë suksesa, faleminderit që ke sot këtu në studio. Edhe nëse ki diçka me shtu për fund, a kena haru diçka me të cek? Jo, kena folë për shumë sene, po
unë e kom një ofertë për krejt ata që dojnë me ardhë, do më thonë me mësu valzime latine. Shkolla jonë Love and Dance Prishtina i ka gjithmonë dyrë të hapëna, sikur në kurs, sikur në jatona. Për momentin jemi vetëm një herë një aftë, po mundohemi, se dhe ne po kemi angazhime tjera, po mundohemi që spaku me i bo dy neja një aftë, që ka me ndodhë shumë shpejt tash për verës. E ku është lokacioni i kurset, apo ku mundan ju gjetë për gjitha ata që janë të interesum? Për ata që janë të interesum, që kam do një pytje direkt, ose diçka mundem me mshkru mu personalisht në Instagram, Ronit, Zonës, ose kujdo, edhe normal edhe në fanpage-in ton në Facebook, Love and Dance Prishtina, në Instagram, po, Love and Dance Prishtina, Love and Dance Prishtina, edhe në Instagram në Love and Dance PR. Okej, okay. Suksese ty edhe gjithë grupit, Ronit, Zonës, kush është tjetër, Alfredi, Afrdita. Ty tez edhe Afrdita, në po e haru. Ju presim prapë studio, në sigurisht që ta një pas të e kome pas edhe Ronin, apo dikën tjetër. Po, pebojmë një najt mirë bashkë. Edhe pse jo, pse mos më mësua edhe me këtë cilë, shumë më qef, edhe pse pak di. Taman. E atër për përmillim këtë biset, ka që të bukur me një këngë shumë të bukur, e cila tash është dëshira ime muzikore. Enrique, gara. Enrique, po, pikresht. Bajlando, taman, shkën kënga, është verzioni spanjishtës. Mi së dashur, ka që saj përket bisedës së ditës së sotme, besoj që keni marrë informacionet e duhura, saj përket shkollës vallëzimit Love and Dance Prishtina, këtu në Prishtinë, por edhe rreth leksioneve të ndryshme, si dhe për Tezi Latifin si personazh i krye qytetit.